Edhe kur afrua në portën e qytetit, ja tek po të nxirin për jashtë ta një të vdekur, të cilin Emma e kishte birë të vetëm, edhe ajo ishte e ve, edhe shumë popull prej qytetit ishte bashkë me të. Edhe Zoti kur e pa ju dhims, edhe i tha saj mos qaj. Edhe u afrua, e preku shtratin, edhe ata që e mbanin që ndruan, edhe i tha, djalosh po të them ngrihu. Edhe i vdekuri u ngritë e ndenjë, edhe zuri të flasë. Edhe ja dha sëmës. Dhe të gjithëve u hyri frikë dhe lavdronin Perëndin, duke thënë se një profet i madh është ngritur tek ne, edhe se Perëndia hodhi sytë mbi popullin e tij. Edhe kjo fjalë doli në për të gjithë Juden, edhe në për të gjithë vendet përreth. Fort lumturi, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Populli i Izraelit besonte se kur të vinte Mesia, të verbrit do të shohin, të çalët do të ecin, lebrozët do të pastrohen, të shurdhrit do të dëgjojnë, të vdekurit do të ngjallen dhe ungjilli do të predikohet të varfërve. Kjo ishte një përmbushje e një profecie të dhjatës së vjetër nga libri Isaias, në të cilin thuaj: të shurdhët do të kuptojnë atë ditë fjalët e librit, dhe të shiruar nga errësira dhe terri, sytë e të verbërve kanë për të parë. Atëherë, çalamani do të kërcejë si një dre, dhe gjuha e Mehmetit do të bërtas nga gëzimi. Tek u ngjit, shohim tre tregime që flasin për ngjallje prej së vdekurësh përmes Zotit tonë Jezu Krisht. Të birin e të vesën Ain, të bijin e Jairit, si edhe Lazarin. Të tre këto tregime ilustrojnë se Isui kishte dhe ka pushtetin të ngjallte njerëz prej së vdekurish. Edhe ne na është premtuar që një ditë do të ngjallemi prej së vdekurish, ashtu siç e pohojmë në çdo liturgji inore në simbolin e besës. Tregimi i sotëm zhvillohet në qytetin Ainit, i cili gjendet në jug perëndim të detit të Galilesë, jo shumë larg nga Nazareti, qyteti ku rrit Isui. Leximi i Ungjillit për këtë të diel është i shkurtër, por si çdo pasazh i shkrimit të shenjtë është i mbushur me të vërteta hyjnore, me gjithçka që na nevojitet të dim rreth mbretërisë së Perëndisë dhe jetës sonë në këtë botë. Krishti, dhuruesi i jetës, vjen tek porta e qytetit të Nainit dhe atje përballet me një procesion funerali. Ndërsa Zoti na afrohet ne edhe botës ku jetojmë, me njëherë a i përbalet me vdekjen dhe i dhërimin e thellë. A i shenjë një kufom, jo të një njëriu me thinja edhe të kaluar në mosh, por të një djaloshi, jeta e të cilit ishte ndërprer ende panisur. Edhe atje, te porta e qytetit, Zoti takon një nën, tërësisht vetëm, pa burrë dhe pa fëmijë, por vetëm me birin e saj tashmë të vdekur. Zoti takon njerëzimin të tmerruar nga kthetrat e vdekjes, të braktisur, pa shpresë, thellësisht të dëshpëruar, të zhytur në idhërim që kurse u nxor jashtë nga kopshti i Edenit, nga parajsa që ky njerëzim i ve nuk mund ta mbante më mend, dhe as të shikte ndonjë arsye për të besuar se ekzistonte. Etrit e shenjtë të kishës sonë na thon se e veja e ungjillit të sotëm është shpirti njerëzor i shkëputur nga burri i saj, pra që është fjala e Perëndisë. I biri të ves është mendja njerëzore e mpirë nga mëkati dhe nxjerrë jashtë qytetit, që është Jeruzalemi qellor, qyteti i të gjallëve. Arkivoli është trupi njerëzor që është varri ynë, duke jetuar në vdekje para vdekjes sonë. Nga ky ungjill nxjerrim shumë mësime shpirtërore. Gjenden shumë të vërteta të rëndësishme që Shpirti i Shenjtë na i ka thënë nëpërmjet gojës së apostullit dhe ungjillorit Shën Luka. Le të ndalemi fillimisht tek vajtimi i së ves. Kur e pyetën Shën Isakanin se çfarë duhet të bëj murgu kur mbyllet në qelinë e vet, u përgjigj
se ka vetëm një detyrë që mund edhe duhet të bëj, cilido murg që dëshiron shpëtimin, të vajtoj pa ndërprerë për shpirtin e ti të vdekur nga mëkati. Nëse duam të shojmë dëshmërisht veten tonë, jo vetëm të pohojmë me buzë, por të shojmë realisht dhe thellësisht dhe të vajtojmë për mëkatin, vdekjen dhe prishjen që është brenda nesh, është detyra kryesore në jetë, jo vetëm për murgjrit, por për çdo të krishter të pagëzuar në kishën e shenjtë. Ashtu si Adami dhe Eva, që mbuluan lakurisin e tyre, edhe ashtu si ju fshehen zërit të Zotit, po kështu edhe ne, bit dhe bit e tyre, përsërisim të njëjtën gjë. Bota e sotme po përmbytet nga mënyrat e ndryshme për të fshehur lakurisin. Ne rikrijojmë veten pas çdo imazhi që përzgjedhim, përmes veshjes, përmes dietave edhe të tjera. Ne mund të përcaktojmë shijet, mendimet, opinionet tona, madje nëse ne duam veshim edhe maskën e devotshmërisë ndaj besimit nëpërmjet ndjekjeve të rregullave të jashtëm. Pra ne jepemi pas gjithçkaje vetëm e vetëm për të qëndruar sa më larg të mundemi të njohurit të vetes sonë. Madje ne përpiqemi me çdo lloj forme të fshihemi vetes sonë, sepse e dim se nuk do të na pëlqej ajo që do të shohim. Askush nga ne nuk dëshiron të shoh thellë brenda ti, sepse e dim se do të shohim vetëm një kufom. Sidoqoftë, shpëtimtari ynë thotë: lum ata që vajtojnë. Jo sepse Zoti do që ne të ndihemi të vrarë shpirtërisht, të përbuajtur, të dëshpëruar, por sepse vetëm ata që do të vajtojnë, ata do të ngushëllohen. Janë vetëm ata që e shohin të vërtetën rreth vetes së tyre, të cilët janë të aftë të ndryshojnë. Nëse ajo grua e ve do të qëndronte në shtëpinë e saj, apo do të mundohej të fshikte dhimbjen e saj brenda atij ambienti të mbyllur, nuk kishte për të takuar Zotin. Ndodhi atje, jashtë, te porta e qytetit, ku ajo qëndronte pranë kufomës, birit e saj të vdekur, duke vajtuar që i biri i saj u rikthye sërish në jetë. Sepse siç na thot edhe Ungjilli, për shkak të dhëmshurisë që Zoti pati për atë grua, e riktheu të birin e saj sërish në jetë. Gratë, nënat, motrat, ka një fuqi të madhe në lutjen e tyre. Emocionet e tyre të mëdha drejtojnë një lutje të fuqishme. Prandaj dhe historia jonë e kishës është e mbushur me shembuj të tillë. Shën Agustini bënte një jetë në mëkate. Kur ishte djalë i ri, ishte kushtuar të gjitha shturjeve të moshës rinore. Nëna e tij lutej vazhdimisht dhe është një shenjtore e kishës sonë, Shën Monika. Njerë duke qenë në kishë, po lutej edhe ishte shumë e trishtuar. Peshkopi i shenjt Ambrozi ju drejtua edhe i tha: mos u shqetëso, Zoti nuk mund ta humbas birin e kaq shumë lotëve. Pikërisht i tregoi që po ai Zot që pati dhëmshuri për vejushën në Nain, ai Zot do të ketë dhëmshuri për çdo nën që lutet me lotë për bitë dhe bijat e saj. Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme e tregimit të Ungjillit të sotëm. Zoti nuk e ngjalli të riun për hatrin e tij, me qëllim që të bënte një jetë lumtur në këtë botë, të shijonte kënaqësitë e kësaj bote, të martohej ndoshta me një vajzë të bukur dhe të krijonte familjen e tij, të bënte karrierë në zanatin apo profesionin e tij dhe të gëzonte madje një pension të mirë deri në fund të jetës së tij. Jo. Zoti e bëri këtë mrekulli për hir të nënës së tij. Edhe ky është një detaj që bie në sy në tregim. Përgjatë shërbesës së tij tokësore, Zoti vazhdimisht bëri mrekulli, shërime, ngjallje prej së dekurësh, falje mëkatesh, për hir të atyre që i donin ata që ai i shëroi. Këtë ne e shohim në rastin e shërbëtorit të centurionit, të udhëheqësit të sinagogës dhe bijës së tij, të paralitikut që zbriti prej qatis prej miqve të ti, dhe në gjallin e Lazarit për hir të motrave të ti, Marijes dhe Martës. Edhe ne gjithashtu
le të mbajmë në mendje se ngjallja jon, si trupore, ashtu edhe shpirtërore, nuk na dhurohet se e meritojmë, por për shkak të atyre që gjenden rreth e rrotull nesh, të cilët janë ata që na duan, ata që luten për ne, por edhe për hir të atyre që na urrejnë dhe atyre që na bëjnë keq. Mbi të gjitha, ngjallja jon na dhurohet për hir të nënës sonë të përbashkët, që është kisha e shenjtë, e themeluar me gjakun e çmuar të Zotit tonë, me qëllim që ne të gjithë të bëhemi bi dhe bijat e saj të vërtetë. Gjithashtu dhe pika e fundit që doja të ndalesha, është fakti se etrit e kishës kanë parë tek veprimi djalit i cili sapo u ngrit dhe nisi të flasë, të krishterin e sapo pagëzuar në kishë, i cili nisë të flasë me guxim për Zotin e dashurisë, të gjithë atyre që qëndrojnë në rrethi, familjarve, miqve, të afërmëve, dhe jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, nëse ne duam të shërojmë dikë, duke filluar pikrisht nga shpirti ynë, duhet t'i drejtohemi Zotit dhe mësimit të Tij. Vetëm në atë është jeta. Unë jam udha, thot Zoti, e vërteta dhe jeta. Çdo nën le të lutet më shumë për bitë dhe bijat e saj që eci të shkujdesur në këtë botë. Çdo motër duhet të lutet për vëllain e saj. Çdo i krishter le të lutet me lot për shpëtimin e shpirtit të tij edhe për shpëtimin e të gjithë njerëzve. Amin.